Përshëndetje miqtë të dashur, unë jam Velca Dragusha, astrologja dhe tarotologja juaj, mirëseardhët. Këtë herë do të flasim përsëri për javën për shenjat e horoskopit, duke filluar nga data 21 tetor deri më 28-in. Edhe më pastaj besoj do të bëjmë parashikimin mujor për muajin e nëntorit, që është gjithashtu edhe muaji im, meqense jam akrep. Përndryshe, pa marrë më shumë kohë, do të doja të filloja me të gjitha shenjat një nga një. Këtë herë kam bërë pak më ndryshe, me që i kam marrë me veti disa nga letrat e mia të orakullit, që do të thotë se tentoj që nga fundi i secilit parashikim t'ju jap edhe nga një këshill të lehtë. Kështu që pa marrë më shumë kohë, do të filloj me shenjën e dashit ose edhe në nënshenjën gjithmonë për ata që e din. Kjo është pra java e fundit e tetorit, edhe ka qenë gjithashtu hëna e plot në dash para pak ditve, kështu që e kam parasysh se ndoshta keni kaluar një periudhë që ka qenë disi intenzive emocionalisht, ose ndoshta edhe e çuditshme për ju, sidomos edhe për njerëzit të cilët në hartën e tyre natale vetëm se kanë hënën e dash. Megjithatë, këtu çka po më del për javën në vijim, sa i përket dashit, duket sikur ju po marrni përgjigje sa i përket një situate që keni qenë në dyshim për të, keni biseduar me disa njerëz dhe keni pritur lajme që një kohë, edhe gjatë kësaj dhe kjo do të vi në drejtim tuajin që do të thotë se direkt juve po ja u hek një farë problemi nga shpatula tuaja. Gjithashtu në të njëjtën kohë e vërteta nga njëherë nuk është ëmbël, mirë po gjithsesi është më shliruese. Për disa nga ju, është se ndoshta jeni investuar shumë në raportet tuaja me kolegë ose me familje apo me shoqëri për rreth jush, keni tentuar të portretizoni veten në një mënyrë të caktuar, mirë po jo gjithmonë ne jemi në kontroll për mënyrën se si na shohin edhe njerëzit e tjerë. Edhe nëse duhet ju them në të drejtë, dash nuk ka dhe shumë rëndësi se çka mendojnë të tjerët për neve ashtu kështu. Kjo është një përfundim në të cilin ju po bini gjatë kësaj jave. Është diçka për të cilën ju nuk keni nevojë që të demotivoheni, për arsye se kjo e bën thuajse më të lehtë për juve që të vazhdoni përpara edhe të mirëni me veten tuaj. Sa i përket dashurisë, nuk shoh shumë mesazhe përpos faktit që ndoshta keni kaluar diçka romantike javën e kaluar ose po mendoni të bëni diçka të tillë, mirë po nuk është kjo java të cilën ju e materializoni këtë plan. Për ata të cilët nuk janë në lidhje, duket sikur ju keni dëshirë të madhe, të brendshme për të përjetuar diçka të bukur siç është dashuria, mirë po jeni duke e lejuar veten që të ndjeheni të limituar sa i përket rrethonave tuaja, që nuk është mënyra se si ne duhet i bëjmë gjërat. Ndërsa sa i përket këshillës për juve, shkam ka dalë këtu, është kjo letër këtu, në të shënon flow. Kjo mua ma bën me dije se ju mund të shijoni jetën pavarësisht se çfarë rrethana shkeni. Pra me çfarë do që ju keni, ju mundeni të bëni vetën tuaj të ndjeheni mirë, siç është ajo thënia anglisht kur jeta të jep limona, bëj limonadë. Edhe ndër të tjera, kjo mundet të jetë edhe një parashikim për faktin se ndoshta ju shumë shpejt do të hyni me një periudhë që do të jetë edhe romantike, mirë po edhe mbushur me luks të dashur dasha. Me radhë kemi shenjën e demit. Dem, gjatë kësa jave, duket si kur ju në mëndjen tuaj, jeni duke para përgatitur vetën tuaj për bisedat të caktuara, qofshin këto biseda që ka mundet me qenë profesionale, ose për disa nga ju, jam duke ndje që mund të ndjeheni konfrontues, dhe keni dëshirë që të konfrontoni disa njerëz në jetën tuaj, mirë po mundoheni të planifikoni në mëndjen tuaj se çka dëshironi t'i thoni. Thjesht sigurohuni që ju nuk po e mbi ngarkoni veten me këto biseda, nuk po e mbi ngarkoni veten me energji çka nuk është e frytshme për arsye se nuk është shumë në përputhshmëri me kush jeni ju si person. Edhe për disa të tjerë, shoh se mund të jeni të hidhëruar pak me ndëkën në jetën tuaj, kjo mundet të jetë për një pjesë të caktuar të shikuesve, jo për të gjithë, po e shoh mesazhin që mund të jetë në nebi, ose mundet të jetë midis dy shoqeve apo diçka e tillë, mirë po kjo vlen edhe për këtë tjetër në jetën tuaj, çka është më me rëndësi për ju dhe po e ndjeni tensionin, që ndoshta nuk po arrini të connect gjatë kësaj kohe. Për arsye se me siguri të dy po tregoheni shumë kokëlart me një farë lloj mënyre. Sa i përket profesionit, unë e shoh se ju keni dëshirë të tregoni veten tuaj, mirë po në anën tjetër janë disa përgjegjësi të cilat ju nuk arrini t'ia anashkaloni, pra janë disa gjëra të cilat ju duhet i përfundoni, janë teknike, praktike, para se të arrini të qeni veten në një nivel më tutje, që është diçka që ju po e kuptoni gjatë kësaj jave. Sa i përket dashurisë, ata të cilët janë në lidhje, këshilla ime do të ishte që
të mbani gjithmonë dashuri në zemrën tuaj, sidomos kur qaseni me njerëzit që i dëni, tentoni të mos flisni me ta si kur ju harroni komplet këtë momentet e lumtura që ai keni kaluar me ta, sepse gjithë bëjmë gabime në njerë të dashur dema. Kjo vlen edhe për ata të cilët nuk janë në lidhje, ose në nshanjat e demit gjithashtu që nuk janë në lidhje, që ndoshta duhet të treguheni më tolerant, mirë po edhe më të drejt në dallimin se kush është për ju dhe kush nuk është të dashur dema. Ndërsa sa i përket këshillës për juve, është kjo letër këtu. Kjo letër këtu ma bën me dije se janë disa hapa që ju duhet të ndërmerrni për të shkuar aty ku ju dëshironi. Mos janë ashkaloni këta hapa, janë hapa praktik, pra ju mundeni t'i shkruani dikun me radhë, do të thënë çdo gjë step by step, çka ju dëshironi të krijoni në fund të ditës. Ju i keni gjithë aftësitë për të bërë këtë, mirë po tash është koha për të punuar, nuk është koha për të u ballafaquar ose për të u fokusuar në copëzat e jetës tonë, të cilat me të vërtetë në fund të ditës nuk kanë shumë benefite për ne. Të dashur dema, pra është koha për të qenë më praktik gjatë kësaj jave. Tash me radhë e kemi binjakun. Sigurohuni që gjatë kësaj jave nuk po tregoheni shumë vet kritik, po e shoh se jeni shumë të fokusuar në biseda me rëndësi, biseda të cilat ndoshta po u hapin juve mendjen, po ja u japin një perspektivë të re mbi jetën tuaj, sidomos me partnerin tuaj këtu është ka po shoh unë, ata të cilët janë në lidhje, duket sikur është një bisedë vendimtare në të cilën ju të dy është shumë e rëndësi që të jeni me një mendje, pra të dy të bini dakord që dëshironi gjën e njëjtë. Për arsye se për ndryshe nuk mundet të vazhdoni përpara me çfarë do lloj që ju e keni bërë mendjen që të vazhdoni. Ndër të tjera duke sikur disa nga ju jeni shumë të fokusuar edhe në detaje të cilat nuk janë më domos të rëndësishme, nuk dua t'ju them sipërfaqësore, mirë po nëse jeni të fokusuar në opinione të përditshme edhe për të ditur çka mendon politikisht një person tjetër për të vendosur në vlenë ju të kaloni kohë me të apo jo, ndoshta është ardhur koha që ju të rimendoni ose të rikrijoni një set tjetër të vlerave se si ju i vlerësoni njerëzit, të them më mirë binjak. Për ata të cilët janë në lidhje, si që tash më herët biseda të bukura po vinë në horizont, mirë po sigurohuni që i vlerësoni njerëzit ashtu si duhet, jo vetëm në bazë të këtyre bisedave, profesionalisht gjithashtu më duket se kjo është çapo ndodh, mirë po është vetëm një javë, kështu që jo me dojë mas gjithmonë dhe të kemi ndodhi të më dojë në të gjitha sfera të dashur binjak, nërsa ta të cilët nuk janë në lidhje për afërsisht lene një ta gjë dhe për ta. Nëse jeni duke takuar njerëz të ri, thjesht fokusohuni që po i vlerësoni në mënyrën e duhur. Ndërsa sa i përket mesazhit, ka dalë kjo letra këtu. Kjo letra këtu shkruar në të femininja hynore, ka mundësi që duhet të përqafoni një pjesë tuajën që është më tolerante, të përqafoni një pjesë tuajën që ka lejon që të marrë në vend se të japë më dëmos, me qënë se kjo është më femërore zakonisht, edhe mund të ketë të bëj, sidomos për ata të cilët ndoshta i përkasin gjinisë mashkullore, që ju duhet të përqafoni figurat femërore në jetën tuaj për arsye se e pasurojnë botën tuaj në një farë lloj mënyre gjatë kësaj jave sidomos. Kjo mund të edhe për ata të cilët kanë fëmijë. Dërsa me radh tash e kemi gafurën. Nga forja duket sikur gjatë kësaj jave do të takohet me njerëz që i do shumë, me shoqërinë tuaj, ndoshta edhe me miq që nuk i keni takuar për një kohë të gjatë. Për disa nga ju, një mesazh më specifik që po më del këtu është që ndoshta dikush nga jashtë vendi, nga jashtë Kosove, po vjen këtu për të takuar me ju, ose ju ndoshta po shkoni diku për të takuar me ta, megjithatë kjo duket sikur gjëja më e rëndësishme që do të ndodhë gjatë kësaj jave për ju. Ndërsa nga ana tjetër, duket sikur bisedat do të jenë shumë përmbushëse emocionale, do t'ju rikthejnë në një periudhë të mirë fëmijërore, edhe nga ana tjetër, ju duket sikur po e krijoni një farë perspektive të re, sa i përket suksesit dhe çfarë do të thënë ka ajo për ju. Unë shoh se ju në fund të ditës do të jeni të suksesshëm, kjo vlen edhe për shanjën e gafurrës, mirë po ju e dini se çka ju lumturon juve në fund të ditës, janë lidhjet tuaja me njerëzit për rreth jush, qofshin ato romantike, apo edhe me këdo tjetër. Për ndryshe, ju duhet punoni shumë në drejtim të asaj çka ju dëshironi të krijoni, mirë po kjo nuk po ju pengon më të dashura gafurre, për arsye se me sa po shoh unë këtu, javëve të kaluara, duket sikur keni pasur mjaftueshëm kohë për të reflektuar dhe keni rënë në përfundim se ju nuk dëshironi t'i qaseni asgjëje të cilën ju e dëni me ego.
Saj për këtë lidhjeve, duke cikur ata cilët janë në lidhje janë duke kaluar një kohë të mirë me partnerët e tyre gjatë kësaj jave, ndërsa ata të cilët nuk janë në lidhje kanë potencialin të takojnë njerëz të ri gjatë kësaj jave. Edhe letra këtu më ka dalë good company, saj përket këshillës ose ndoshta mesazhit. Good company do të thotë në rreth të mirë, në rreth të mbarë, me njerëz të cilët ju dojnë, me njerëz në të cilët ju mund të mbështeteni, gjithashtu është nga një herë thirrje që edhe ne të bëhemi ai lloj njerëzve në të cilët tek të cilët mund të mbështeten të tjerët. Me radhë e kemi virgjëreshën. Në fakt e kemi luanin, kështu që nga bova. Pra ndaj po flasë për luanin këtë herë. Për luanin duket sikur gjatë kësa jave, ka disa gjëra me rëndësi që do të ndodhin, sidomos në aspektin financiar. Kur e them këtë, ma bën me dije se mund të jetë ndonjë kredi në pyetje, ose ndoshta ju jeni duke shlar disa borgje, apo ndoshta thjesht po fitoni në të njëjtën kohë. Sidoqë të jetë, letrat që më kanë dalë këtu, ma bën me dije se ekziston një farë baras peshimi financiar. Nëse ju ka ndodhur që keni dhëm për një kohë të gjatë, ta gjatë kësaj jave do të shpërbleheni, ndërsa për ata të cilët janë shpërblyer që një kohë të gjatë, thjesht po i ndani disa gjëra në vend. Edhe kjo nuk është me dojë mos energji e keqe, thjesht është energji e të qinurit i e përgjeqme të dashu Luana. Dër të tjera, unë është se ju jeni nga disa sukseseve, sukseset të cilat ju duhet të siguroheni që pibëni për vetën tuaj, e jo për njerëzit për rëtjosh, për arsye se nësi jeni duke u munduar të impresiononi dikë, ka mundësi që gjithmonë po mikpriteni me një qehre të ftohtë të dashur Luana. E di që jeni lloji i shenjës së zjarrit, e cila ka dëshirë që të njihet, ka dëshirë që njerëzit t'ja dinë vlerën edhe t'ua thonë nganjëherë, meqense për krejt shenjat e zjarrit vëmendja është në rëndësi të dashur Luana, kështu që mos e merrni si ofendim, mirë po me sa po e shoh unë këtu, ndoshta thjesht duhet bëhet një ndërrim prioritetesh që të mos e prisni që të impresiononi njerëz të cilët thjesht nuk do të impresionohen në fund të ditës apo shkurt edhe shqip nuk kanë dëshirë t'ua thonë fjalën më të mirë. Ndërsa nga ana tjetër, mua vdel se duhet të fokusoheni më shumë në shëndetin tuaj gjatë kësaj jave, për arsye se pushimi dhe rikuperimi janë shumë e rëndësi, ju nuk mund të merrni vendime të mira nëse nuk i prioritizoni këto gjëra. Ndërsa letra e këshillës më ka dalë kjo, time to tinker. Time to tinker është letra që e reprezenton përndryshe Tinkerbell, nëse e mbani në mend është ajo zona tek Peter Pani, edhe kur del kjo letër, nën kupton se gjatë kësaj jave ndoshta është mirë që të përçafojmë anën tonë më fëmijërore. Kur e them këtë, kjo mund të ketë kuptime të ndryshme për njerëz të ndryshëm. Ju e dini se çka është ana juaj fëmijërore, qoftë kjo për të blerë diçka që ju ka pëlqyer më përpara, ose thjesht të dilni edhe të kënaqeni, të ecni apo të provoni diçka të ri, të flisni me njerëz të ndryshëm, të tregoheni më të shoqërueshëm, të qeshni të tjere të tjere. Pra, duket sikur ju propozohet që gjatë kësaj jave të mos i merrni gjërat me seriozitet të tepërt, edhe thjesht të shijoni kohën që e keni përpara. Tash e kemi virgjëreshën. Për virgjëreshën qasho qatë kësaj jave, është se një mundësi e ri është duke dashur që të trokas në derën tuaj që një kohë të gjatë, ka mundësi që ju edhe e keni parasysh se çka është kjo mundësi e ri, mirë po disi ja keni kthyer shpinën të dashura virgjëresha për arsye se nuk po ndiheni komod me ndryshime të mëdha. Nuk jeni të sigurt nëse kjo është ajo çka ju dëshironi. Ka mundësi që friksoheni, në mos po humbesni shumë gjatë këtij procesi, edhe në mos po humbesni gjërat çka ju i keni krijuar deri më tani edhe keni punuar shumë për të pasur. Për disa nga ju, kjo mund të nënkuptoj që për shembull keni një ofertë që të ikni jashtë vendi, po ju nuk keni dëshirë që të lini anash njerëzit që i keni këtu, ose punën që e bëni këtu. Kjo mund të vlej vetëm për një pjesë specifike të dëgjuesve, nuk është me dojë mos vetëm një kuptim, kështu që merreni ashtu siç u rezonon me juve. E për disa të tjerë, duket sikur kjo ka kuptim edhe romantik, mund të ketë që njerëz interesant duan të hyjnë në jetën tuaj, mirë po për shkak të problemeve që i keni pas në të kaluarën apo mos besimit në një fund të lumtur, ju thjesht nuk po tregueni të hapur me njerëzit e tjerë, po sikur duket të pjaçoni hund mashkull të dhe shqip virgjëresha. Këshilla ime do të ishte që
eksperiencat që i kemi pasur në të kaluarën, nuk duhet të diktojnë që ka ndodhë me neve pej tashe tutje. Edhe këto mundësi të ria që ka po vinit, edhe nëse nuk janë ndoshta ai përfundimi perfekt dhe ideal, ka gjithmonë diçka për të mësuar edhe ka gjithmonë eksperienca për të marrë. Kështu që mos u fokusoni shumë në ato humbje tuaja. Edhe ndër të tjera, për ata të cilët janë duke punuar në një drejtim të caktuar, po ai drejtim duket sikur po vjen me shumë probleme dhe vështirësi, letrat e mia apo ma bëjnë me dije se në fund të tunelit ka dritë edhe ju jeni shumë pranë për të fituar atë që ka ju e meritani. Ndërsa, sa i përket këshillës, kjo letër këtu më ka dalë, thot say it out loud, që do të thot thuaje me zë të lartë, dhe gjithashtu më ka dalë një nimf e ujit këtu, që ma bën me dije se nëse është diçka e cila juve po ju mundën nga brenda, atëherë ju duhet ta thëni atë virgjëresh, duhet ta shprehni në mënyrë që të shlironi rrugën dhe të vazhdoni për para. Kjo mund të nënkuptoj edhe gjërat e tjera, nuk është me dojë mos kuptimi tekstual, me letrat që i morën para prakisht, ma bën me dije se nëse diçka po ju mundon, ndoshta ju duhet të flisni me dikë që të merrni perspektiva të tjera dhe të mos mbiteni në vendin e njëjtë vazhdimisht. Tash me radhë kemi Virgjë Peshoren. Peshore, gjatë kësa jave, duket sikur ju keni një ide të re, një ide cila juve po ju lë për shtypje, por edhe njerëzve për rreth jush, ju duhet të gjeni një mënyrë se si ta artikuloni në aso lloj mënyre, që të mos duket sikur një ëndër ose diçka në ajër, por si diçka që është e bëshme dhe konkrete. Duket sikur ju ose po kontaktoni me njerëz të cilët janë kredibil, me njerëz të cilët janë të suksesshëm dhe krenor me punën e tyre, mirë po në të njëjtën kohë letrat janë aso lloji që energjia reflektive dhe ju mund të jeni ky person gjithashtu. Ju mund të jeni personi që është shumë kredibil edhe që është shumë krenar me punën e vet dhe që merr lëvdata për punën e vet gjithashtu. Kjo letër nënkupton edhe një plotësim dëshire, kështu që gjatë kësaj jave ju po merrni një komunikim i cili po ju bën juve të ndiheni shumë mirë. Kjo mund të nënkuptoj edhe për studenta gjithashtu nëse merrni ndonjë notë të mirë apo diçka të tillë, diçka që e keni pritur për një kohë, atëherë kjo mund të ketë atë kuptim. Mirëpo keni parasysh gjatë kësajave, që arsyeja përse këto dyer po hapen, është sepse ju keni lënë pas disa vese toksike, ose edhe disa lidhje toksike, gjëra të cilat ju kanë lënë juve mbrapa, edhe nuk ju linin që të vazhdonin për para. Pra, duket sikur ju e keni krijuar një pikpamje të re, një pikpamje që nuk është impulsive, edhe kjo po ju ndihmon në aspektin afatgjat, mirë po fillimin e shihni që nga kjo javë të dashura peshore. Në aspektin e dashurisë, ka njerëz të cilët duan të komunikojnë me juve, njerëz të cilët duan të dinë botën tuaj të brendshme më shumë, kështu që mos u friksoni që të tregoni këtë anë tuajën. Ju mund të impresiononi njerëzit edhe me gjëra që nuk kanë të bëjnë me romancë dhe që nuk kanë të bëjnë me bukurinë tuaj. Keni besim në atë pjesë, keni besim në personalitetin tuaj. Edhe për ata të cilët janë në lidhje, vjen po e njëjta gjë. Ndërsa sa i përket këshillës, më ka dalë kjo letër këtu, që shkruan desire në të, për ndryshe kjo letër nënkupton dëshirë për të pasur diçka. Kjo letër ma bën me dije se dëshira tuaja janë që të mund të bëshme, mirë po her pasere ndoshta duhet të ndalemi edhe të mendojmë se qka ne dëshirojmë a është qka ne me të vërtit kemi nevoj për të. Kjo lloj letrës na bën e neve që të ndalemi edhe të mendojmë para se të ndjekim diçka nëse është me të vërtit ajo qka ne kemi dëshiruar, kur nuk është vonë për t'i riorganizuar, as nuk është marre për t'ja bërë vetës me dije, se ndoshta qka ne kemi menduar se neve na pëlqen, thjesht ka qenë një tek e momentit të dashura peshore. Tash e kemi shenjën e akrepit. Akrep
gjatë kësa jave, unë që ka rritë të shë, duke si kur është një javë e bujshme, mirë po e bujshme në atë aspektin që nuk ka të bëj me emocionet tuaja me dëmës, ka të bëj kryesisht me punë. Ju po hyni me një farë periudhe qetësie, mirë po në të një të nko është edhe një periudhë ku ju po mirëni me gjera tuaja individuale, me planet tuajat, edhe ndër të tjera ka mundësi që po bisedoni me njerëz, ose po planifikoni që të bisedoni me njerëz për të krijuar ndoshta bashkëpunime në atë aspekt. Gjithashtu nga ana tjetër duket sikur po planifikohet për udhtime më të largëta, është diçka që është me rëndësi për ju, mirë po edhe ndoshta po e merrni një farë zemre, një farë vetbesimi gjatë kësaj jave që ju mund t'ja delni. Kjo mund të jetë për shkak të ndonjë eventi specifik, për arsye se duket sikur vjen që të themi nga një vend i pazakont, ose mund të jetë spontane, megjithatë nuk e kam bindjen se ky vetbesim buron nga një vend spontan. Me siguri buron nga një mendimi juaj ose nga një event që ka ndodhur. Ndër të tjera, për ata të cilët janë në lidhje, që ka unë shokëtush, ose edhe ju dhe partneri juaj jeni me një pik ku do me thonë mund të jetë në njëri tjetërit edhe vëmendje edhe hapsirë në të njëjtën kohë, jeni në një farë periudhe qetësie, ka mundësi që të dy të ofroni gjëra të ndryshme në lidhjen tuaj, mirë po në esencën i të dy të shumë pasionant, ndërsa ata të cilët nuk janë në lidhje akoma, duket sikur këto janë tipore që ka ju i kërkoni tek dikush. Po ju kërkoni njerëz të cilët janë të vendosur, të cilët janë ambicioz, njerëz të cilët janë punëtor, për arsye se kjo është ka po mdel mua këtu. Kjo vjen edhe për nën shenjat e akrepit dhe njerëz të cilët nuk e lën atë shkëndijen që të shuhet me kalimin e kohës të dashur akrepa. Ndërsa këshilla juaj për këtë javë është kjo këtu. Mind your own. Nëse duhet ta shpjegoj çka është kjo, është një farë zone në folklorin afrikan. Çka nuk kupton kjo zonë është sepse është shumë e bukur, mirë po nuk ka kontakt me njerëzit edhe mban një qëndrim kryesisht neutral ndaj njerëzve, sipas folklorit, edhe sipas mitit. Çka nën kupton kjo letër kur na del, është që gjatë kësaj jave vetëm punët tuaja kanë rëndësi dhe vetëm rrethi juaj i ngushtë gjithashtu. Pra ka mundësi që po kërkohet nga ju që të mos tentoni t'ju ndihmoni të tjerëve pa i ndihmuar vetes së pari të dashur akrepa, edhe ndër të tjera çka kërkohet nga ju është gjithashtu që të mos tregoni çdo plan dhe çdo hap të mëtutjeshëm derisa ta shihni duke u materializuar gjatë kësaj jave. Me radhe kemi shenjën e shigjetarit. Shigjetar duket sikur javën e kaluar të paktën, keni pasur mjaftueshëm kohë që të mendoni, edhe her pas here keni lënë vetën që të shkëputeni dhe të shkoni në drejtim të mendimeve negative, që me qera fjala nuk janë me dëmë ose vërtita, mirë po gjatë kësa jave po tentoheni që të vini këmbët në tokë dhe të konkretizoheni pakës. Kur flisni me të tjerët, ju dëshironi që të jeni të qartë, të mos kishkuptoheni, po kjo nuk është me dëmë ose gjithmonë që kanë apret nive. Tentoni që prej nga buruim fjallët tuaja të jetë një vend i qetësis dhe një vend pa dyshim në të njëjtën kohë. Megjithatë letrat që më kanë dalë mua këtu, ma bëjnë me dije se nëse keni pasur probleme as ose një periudhë të vështirë, atëherë këto periudha po shkojnë edhe po kalojnë. Ju po ua ktheni shpinën ndoshta më konkretisht, po gjeni një mënyrë se si të ikni prej tyre. Për disa nga ju po kërkoni ndihmë nga brendia juaj, nga ajo pjesë juaj e cila gjithmonë e merr hapin përpara edhe bëhet lider. Për disa të tjerë ka mundësi që kjo ka kuptim specifik, si që është për shembull po kërkoni ndihmë pe dikujt, për një personi që vetëm se ekziston, për shembull pe një personi i cili është në fuqi, ose i cili me të vërtet mundet ju ndihmoj juve nëse ka dëshirë gjatë kësaj jave. Me gjithatë, nuk është me dojmë asë gjithmon kja. Saj përket dashuris, duket si kur jeni në periudhë të takimeve të ndryshme, me njerës të ndryshëm, mirë po nuk mundeni të kryoni lidhje të forta emocionale gjatë kësaj kohë, për deri sa akoma nuk keni punuar me vetën, shka po mdel këto, dërsa për ata të cilët vetëm se janë në lidhje, duket si kur her pasere mundet të ketë probleme sa i përket dinamikave midis juaj dhe partnerit juaj, sa i përket autoritetit edhe mënyrës se si herja japim njënit e herja japim tjetrit, me gjithatë nuk duket diçka e cila është e pasgjithshme ose e pa organizueshme, ju e dini më së miri se si e në rregullonja pjesë të jetës tuaj të dashur shigjetar.
Ndërsa tash, marrë një këshill. Po thot, ari në fund të ylberit. Që kam pak më ngatët sot, është diçka që apo e vërej. Me sigurime që është e djelhe. Për ndryshe, që ka nënkupton kjo letër, është se ju e dini që në fund të rrugëtimi tuaj do të shpërbleheni, është diçka të cilën ju e ndjeni në zemrën tuaj, edhe nuk është e lehtë për tu anashkaluar si ndjenjë, pra ndaj vazhdoni përpara në këtë drejtim që ju e keni. Më tutje, që ka nënkupton kjo letër gjithashtu, është që ju ndoshta i fshihni aftësit tuaj nga njerëzit e tjerë, i fshihni ato gjëra që ka juve ju bëjnë special nga njëherë, edhe kjo ju bën më të vështirë që t'ju gjeni njerëzit e duhur të dashur shigjetar. Tjetër diçka që ka mundet të nënkuptoj kjo letër është nga një herë kur ne nuk tregojmë bashkë komplet të vërtetën. Kjo mundet të jetë një thirrje që ju t'ju tregoni njerëzve se kush jeni me të vërtetë, edhe të mos fshihni me dorë, mos as posedimet tuaja. Tash e kemi shenjën e Britsjapit. Britsjap duket sikur gjatë kësa jave ju po prezentoheni me disa opsione se si ju mund të degëzoni jetën tuaj, se si ju mundeni të ndryshoni gjërat në jetën tuaj, mirë po ka mundësi që në proces e tutje nga njëherë po hasni në rezistencë, nuk është se me do e mos kjo ndodh me njerëzit e tjerë, ka mundësi që ju haseni me rezistencë me vetë mendjen tuaj. Kur e them këtë, mund të jenë mendime tuaja negative, ose ato bindjet se ju nuk do të arrini të bëni diçka, nga njëherë është mirë që të shkëputemi nga logjika të cilën neve na kanë mësuar të tjerët, për arsye se pesimizmi nuk është me të e mos i logjikshëm. Do me thënë, aq sa është e logjikshme që gjithmonë të besojmë në një përfundim negativ, po aq e logjikshme është edhe të besojmë në një përfundim pozitiv. Kështu që mundohoni që të vendosni të besoni në atë e cila ja u qet më mirë në fund të ditës të dashur Britsjapa. Nga ana tjetër, unë shoh se nëse ju vetëm shkoni në drejtim të asaj çka ju e dëshironi, ju i keni gjithë aftësitë çka juve ju duhen këtu. Ka mundësi që ju duhet të lejoni vetën tuaj që të përçafoni një anë tuajën që është më tradicionale, më praktike, më me këmbë në tokë, ndoshta edhe më femërore. Kur them femërore, sigurisht kuptohet që ka të bëjë me atë pozitivitetin e pashtershëm, edhe me atë bindjen se gjërat mund të shkojnë ngadalë edhe se ju keni kohë për të ujitur të gjitha planet tuaja, qofshin këto romantike apo edhe profesionale, studimore, çkato që të jetë të dashur Britsjapa. Sa i përket dashuris, nga ana tjetër, duket sikur ju dhe partneri juaj keni diçka shumë të bukur me njëri tjetrin, mirë po është mirë që të mos ngjeleni në pjesë të vogla të cilat ndoshta munden të ndotin disi lidhjen tuaj, sepse pak nga pak prapë bën diçka. Kjo letër kur më del këtu ma bën me dije se disa biseda nuk kanë fitimtar në to, pra është me rëndësi që ne të kuptojmë se nëse e lëndojmë partnerin ton nuk është se po fitojmë diçka në fund të ditës, apo jo, ose edhe nëse ata na lëndojnë neve. Me gjithatë, kjo letër mundet edhe të nënkuptoj se nga njëherë po bijem prej e disa veseve të këqija që i kemi, si që është për shambull t'ju ikim njerëzve kur ne në fakt kemi nevoj për ta. Kjo vlen edhe për njerëzit të cilët vetëm se nuk janë në lidhje akoma, ka ndoshta mundësi të më dha që ju po i ikni kontaktit me njerëz, në atë bindjen se ndoshta ju duhet të jeni në një mënyrë të caktuar po të kontaktuar me ta. Kjo është letra këshillore që më ka dalë, Ring Around the Fairies. Kjo letër kur më del, ma bën me dije se ju duhet të fokusoheni në kënaqësi gjatë kësaj jave. Pra në gjëra që ka juve ju bëjnë të lumtur, në mbledhje me shoqërinë tuaj, edhe në muzikë, vallëzim, etj, etj. Nuk është se ka mesazhin më të thellë në botë, megjithatë është ndoshta me rëndësi që gjatë kësaj jave ju të gjeni komunitetin tuaj dhe njerëzit të cilët ju mbështesin. Pra, kjo ka të bëjë me daljen ndoshta edhe me shoqëri, në mbështetje në njerëz të cilët ju e dini se do të jenë aty për juve. Tash me radhe kemi ujorin, që kam ka dalë këtu për ujorin, është se ju po tentoni të manifestoni, do me thonë një të nduaj në një drejtim të caktuar, për ata të cilët ndoshta nuk e kanë idenë se qka është bashkë manifestimi, do me thonë është një farë procesi ku për të na u plotësuar dëshirat, mendimi pozitiv, shkëndur më dorë me punën gjithashtu në atë drejtim të caktuar. Disa nga ju duket si kur nuk po arrini që të kryoni mardhënje specifike, ndoshta një farë
si të themi, lidhje emocionale me njerëzit për rreth jush, ju e dini përse ndodh kjo, mund të jenë rrethonat, mund të jenë streset e përditshme, gjërat të cilat ju nuk i keni përfunduar, çka këshillojnë letrat është të dini që kur jeni të vetëdijshëm për këtë proces, atëherë është shumë më e lehtë që ta tejkaloni. Çka ju duhet të besoni, është që duhet të besoni se njerëzit për rreth jush ju duan edhe nëse keni disa momente ose disa javë të cilat janë më të vështira. Për disa të tjerë, sa i përket ujorve, duket sikur ju po shkoni një farë aventure, po shkoni në një farë drejtimi të ri në jetën tuaj, gjë e cila domethënë mund të jetë një farë rrezikur, por ju e ndjeni se është gjëja e duhur për ju gjatë kësaj jave. Sa i përket dashurisë nga ana tjetër, siç e thash më herët, mund të jetë një shkëputje e lehtë, por jo asolloji që nuk ka rikthim pej saj. Ata të cilët nuk janë në lidhje nga ana tjetër, dijeni që nëse nuk është momenti i duhur, atëherë momenti do të vijë gjithsesi. Ndërsa këshilla për shenjën e ujorit, është kjo këtu. Me gjithat, po mduket si kur janë dy letra këtu. Po pra, çka po thot këtu është clear space, clear mind, që do të thot se ju ndoshta duhet të pastroni ambientin në të cilin ju punoni, ka mundësi që duhet të falni disa nga gjërat që nuk ju duhen më, për të pasur një mendje më të qetë dhe më të pastër gjithashtu. Ndërsa kjo letër këtu më ngjason pakës me rrotën e fatit, që do të thot se nëse diçka nuk është në dorën tuaj, nuk ka nevojë të jetë as në mendjen tuaj të dashur ujora. Mundohuni të lëshoni këto procese të cilat ju nuk mund t'i kontrolloni. Tash me radhe kemi peshqit. Çka shoh për peshqit është si një mundësi e re dëshiron të vijë në jetën tuaj, një mundësi e re që vjen ndoshta pas një periudhe më të vështirë, ju nuk jeni të sigurt nëse mund të jeni receptiv gjatë kësaj kohe ose nëse mund ta pranoni, për arsye se unë shoh se ekziston një nivel i paranojës, sidomos kur vjen puna tek besimi tek njerëzit e tjerë, ju ndjeheni sikur në të kaluarën keni besuar shumë lehtë dhe ka mundësi që kjo mundësi e re që po ju vjen juve në jetën tuaj përderisa është shumë e bukur, gjithashtu me veti përmban edhe ndryshime të mëdha, që është një farë rrezikimi nga ana tjetër të dashur peshqi. Pra unë e shoh se ndiheni sikur jeni në një farë dileme, këshilla ime do të ishte që në këso raste nuk ka vendim të drejtë ose të gabuar, pra ju duhet të shkoni me atë të cilën ju e ndjeni më së shumti, për arsye se në të njëjtën mënyrë se si ka pasoja kur ne shkojmë diku tjetër ose bëjmë diçka të re, ka pasoja edhe kur qëndron në të njëjtin vend gjithmonë të dashur peshqi. Kjo vlen edhe sa i përket romancës me qëra fjala. Ndërsa këshilla që ka po më del këtu, është kjo letër këtu. Kur më del kjo letër këtu, mund të nënkuptoj që të mos e merrni këtë vendim pa pushuar pakës, pa e lënë mendjen tuaj që të bie në vend, edhe ndër të tjera që ka mund të nënkuptoj, është se nëse disa nga ju, disa të cilët ndoshta nuk jeni në lidhje apo diçka e tillë, nëse ekziston një person përballë jush që thjesht po e ngjall një farë zjarri brenda jush ose ju bën juve të ndiheni shumë të tërhequr nga ata, atëherë nuk është se më do e mos ata njerëz janë të besueshëm e as se më do e mos janë të mirë për ju. Këtë letër zakonisht më del si një formë paralajmërimit që dikush mund të duket shumë i e bukur, por mund të mos jetë personi i duhur për ne të dashur peshqi. Për ndryshe mes të dashur, kaq kisha për këtë javë, faleminderit shumë që ishit me mua, shpresoj që të ketë rezonuar me juve ky lexim edhe shihemi javën tjetër.